Ministër, një tjetër çështje e nxehtë do ta konsideroja unë të paktën për mënyrën se si u pasua më pas edhe me debatin publik dhe politik që shkaktoi në Shqipëri, është vota që Tirana zyrtare dha në Organizatën e Kombeve Bashkuara ku votoi pro rezolutës e cila dënonte njohjen e Jeruzalemit si kryeqytetin e Izraelit nga ana e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe presidentit Trump. A u konsultuat për këtë votë përpara se bënit këtë zgjedhje? Me kë? U konsultuat në përgjithësi me aktorët politik në vend. Okej. Okay. Ti marrim çështjet me radhë. Në qoftë se filloj nga e fundit për të kuptuar më mirë ata që na ndjekin. Çështja e debatit apo të shtyqyrit debat. Besoj se mbani mend që para një viti e gjysëm ka qenë një debat i ngjashëm për votimin e Shqipërisë në për sa i përket Palestinës, vendosjes së flamurit të Palestinës si vend vëzhgues në OKB. Dhe paka shumë ka qenë njëta retorikë që ne po e fusnim vendin një kurs pa krye, po armiconim me Shtetet Bashkuara të Amerikës e kështu me radhë. Dy vite më pas është e kuptueshme që e gjitha kjo ishte një fluc sapuni nga ana e Partisë Demokratike. Dy vite apo tre vite më parë mbaj mend që ka pasur një diskutim të ngjashëm në kuvendin e Shqipërisë nga Sali Berisha për sa i përket votimin ton për rezolutat e OKB-s që kanë lidhje me sanksionet ndaj Kubës. Paradoksalisht, flasim për rezolutën. Po, s'është e lidhur, është e lidhur. Që shkon kundër presidentit Trump. Jo, dakord. Okay. Un po them, un po përpiqem për të analizuar logjikën e çështjeve me të cilat këta njerëz duan të bëjnë politik. Paradoksalisht, në të dy këto çështje që un mora dhe në tretën që do të shpjegoj, qëndrimi ynë është si dy pika ujë me qëndrimet e Sali Berishës kur ishte kryeministër dhe qeverisë tij. Marrim rastin e Jeruzalemit. Sepse në OKB ka disa rezoluta dhe kanë vënë re nga gjithologët apo ato që un kam filluar të quaj jo vertebror, por që edhe ata duhen sepse mbushin studiot televizive dhe janë një produkt gjithsesi për ju, po jo domosdoshmërisht për qytetarët. Ngatrohet shpesh status i Jeruzalemit me vendngulmimet në Palestinë dhe me aktivitetin nuklear në Lindjet Mesme. Këto janë tre shporta apo tre çështje jo të njëjta dhe ka rezoluta ndryshme për këto çështje. Ku Shqipëria gjithashtu ka qenë në qëndrimet e saj konsistente. Flasim për statusin e Jeruzalemit. Për statusin e Jeruzalemit ka një konsensus ndërkombëtar 70 vjeçar në OKB. Ka rezoluta të Këshillit të Sigurimit, që janë rezoluta me fuqi detyruese, të cilës i referohet edhe rezoluta që ka votuar Shqipëria këtë vit. Qëndrimet e Shqipërisë për këtë rezolutë nga 2006, ditën që Shqipëria ka firmosur marrëveshjen e stabilizimit asociimit, e deri më sot kanë qenë krejt të njëjta. Unë kam marrë këtu rezolutën e 2006-s si një pikë ku dëshmon fillimin e administratës Berisha, kur ishte kryeministër, kam rezolutën e 2011-s, kam rezolutën e 2012-s, 13, pra 2011-2012, kur ishte në koalicion me LSI-n, Zoti Meta ka qenë ministër i punëve të jashtëm me Sali Berishën kryeministër, dhe është votuar në të njëjtën mënyrë. Prandaj, për Shqipërinë, kjo ka qenë një çështje kredibiliteti dhe konsistencë në ushtrimin e politikës së jashtë. Përvetë se rezolutës në fuqi detyruese të Këshillit të Sigurimit e tjerë e tjerë. Kjo për sa i përket statusit të Jeruzalemit. Ka pasur një konsultim specifik me presidentin e Republikës, apo me institucionin e presidentit të Republikës. Shqipëria, që nga 92-shi, është vend antar i konferences islamike. Një vendim që është marrë nga presidenti Berisha në kohën kur unë mund të kem qenë gjimnazist. Është një vendim dhe një procedurë sui generis, e kam shpjeguar edhe në kuvend, sepse procedura e ratifikimit nuk është kryer, pasojat ligjore të vendimarrjeve apo të gjitha çështjeve që burojnë nga vendimarrjet në konferencë nuk zbatohen, por nga ana tjetër, që nga 92-shi e deri më sot që flasim, vendi ynë formalisht ka qenë prezent në konferencën islamike, sot është Organizata e Bashkëpunimit Islamik.
Niveli i përfaqësimit nuk ka qenë në asnjë moment në nivel presidenti, kryeministri apo ministri të jashtëm. Përgjithsisht ka qenë në nivele të dyta. Duke qenë se për këtë çështje ka pasur një ftesë nga presidenti Erdogan drejtuar presidentit Meta dhe një ftesë tjetër nga ministri i jashtëm Çavuşoğlu drejtuar ministrit të jashtëm shqiptar, ne kemi bërë sugjerimin ton përkatës, jo vetëm për nivelin e përfaqësimit në konferencë, por edhe për qëndrimin që do të mbaj. Dhe kjo procedurë është zhvilluar me shkrim, qoftë me shkres, ashtu edhe me email. Dhe për këtë qëndrim, presidenca nuk ka pasur asnjë kundërshti. Ky qëndrim i yni, i shkruar, që është publik, është i reflektuar edhe 2 apo 3 ditë më vonë, apo 4 ditë më vonë, në rezolutën e OKB-s. Rezoluta OKB-s gjithashtu nuk është një rezolut anti-Trump. Po ju them edhe njëherë tjetër që nga 2006-ta, për këta që bërtasin, se ai edhe ai e di shumë mirë, po bën sikur se di, dhe ngatron edhe çështjen e Turqisë, edhe Sali Berisha, edhe çështjen e Turqisë, gabimisht, me dashin, fakt jo gabimisht, e lidh me këtë rezolutë. Në fakt interesi i Turqisë dhe i vendeve të tjera nuk ka qenë për këtë rezolutë edhe në kohën e tij. Ka qenë për rezolutën, një sekond, ta mbaroj se e di që do mbysesh, a ka pas Turqia presion? Jo, s'tash presion. Kërkesë nga Erdogan voton për siç dihet që e bën gjithë. Dakord, zonja Tare, e keni parë ndonjëherë se jeni gazetare dhe para se të pyesni ministrin, kushdo qoftë ai, e keni parë një rastet se sa mund të ketë votuar Shqipëria ndryshe nga Turqia brenda OKB-s? A dini që Turqia nuk e ka nivelin e lëvizjes të politikës së jashtme me MBN? Po atëherë si mund të shkoj ju mendja që ky proces është kaq mekanik saqë një shtet, qoftë ky edhe Shqipëria, me gjitha problemet që ka dhe me gjitha limitet që ka, vendoska mes Amerikës dhe Turqisë këtë zgjedhje. Po nuk është ky diskutimi. Diskutimi është e drejta ndërkombëtare dhe mënyra se si është qasur Shqipëria këti procesi, ma që rol sa ka Shqipëria në këtë proces.